Dyhënëjor, diaspora shqiptore, jashtrujeve të rita, dan thirje urgjente bashkimit evropian që sa më por të ulen në një tryez së bashkut si në një kuvan familjar dhe të shqiptojnë një herë për gjithmon problemet e ketaresteve që vinë nga amiku i përbetuar i shqiptarve. Por ndryshe, as një herë nuk dhe të ndalen arrestimet e qirëndarve tonë. Gjithashtu, ju bëjmë thirrje urgjente të drejtësisë franceze që sa më parë të na lirojnë liderin tonë, sepse zotëri Haradinaj e presin plëndrit e tij, të cilët që nga burgosja e të birit e tyre nuk kanë gjumë në sy. E presin bashkëshortja dhe fëmijët të cilët çdo ditë pyesin se ku është babi i tyre. Presin qytetarë të Kosovës, e plet e tërë shqiptaria, të cilët me vullnetin e tyre në këto ditë më të vështira për të, ishin së bashku në përkrahin e tij. Deri kur në ta kupton Evropa se kush është shtriga plak serbi, ato vallë nuk hodhën sy Evropa në masakrat që bën në Kroaci, Bosnjë dhe në fund në Kosovë, ju si në një drejtësi franceze që sa më parë ta lirojnë Ramush Haradinaj, sepse asnjë shqiptarët që jetojnë dhe punojnë me vitet e tëra në shtetin francez nuk jemi të qetë deri në lirimin e tij dhe asnjëherë nuk do të ndalemi derisa lideri ynë të jetë në lirin që ai na solli me duart e tij. Si ta sa descendre l'avion sur le tarmac de l'aéroport de la Serbie, l'ancien premier ministre kosovar est accusé par Belgrade d'avoir torturé et assassiné des dizaines de civils serbes. Des crimes de guerre qu'il aurait commis lors du conflit au Kosovo entre 1998 et 1999. Des exactions pour lesquelles Ramush Haradinaj a pourtant déjà été jugé par le tribunal pénal international pour l'ex-Yougoslavie. Sa première comparution en 2008.